Kemi fillu një seri të ligjëratave duke fol për unitetin, i cili është basht i çdo suksesi ton, i vlerave tona personale, familjare, kombëtare dhe fetare. Edhe sot në këtë gjuma do të flasim rreth unitetit, për një arsye të vetme, sepse popullin tim, ummetin tim, dua ta shoh të bashkuar e jo të përqar. Dua ta shoh të suksesshëm, jo të dështuar. Dua ta shoh në piedestalet më të larta, jo duke u na përkëmb nga njerëzit jo të nivelit. Se këtë popull, këtë ummet dhe këtë lokalitet, dua ta shoh shembulltyr për të tjerët. Për mirë, jo të mirët nga popull dhe nga vendet të tjera, mos u bëni sikur ky popull apo ky vend apo ky lokalitet. Të dashurit e mi, shkaku që e dëmton seriozisht, ama seriozisht, unitetin e bashkësisë, edhe familjare, edhe fetare, edhe kombëtare, është padrejtësia. Padrejtësia është errësirë, është helm i shoqërisë, dhe është armiku më i madh i paqes dhe i bashkimit. Në moment ku nuk ka drejtësi, aty ka fillu helmi me u shpërnda, i cili do ta shpartallon atë bashkësi, atë lokalitet, atë ummet apo atë popull. Për këtë Allahu Dhul Gjelal në kaptinën Maide, në ajetin me numër 8 ka thënë: "I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa." Shfaqni drejtësinë, përdorni drejtësinë, sa ajo është mas afërmi devotshmërisë. Ai dhe ajo që flet për devotshmëri, mas pari duhet t'ju shiqohet atij dhe asaj drejtësia. Shumë njeriu na flet për devotshmëri, ama pak apo fare hiç nuk ka drejtësi, e nuk ka mundësi mu ka një devotshëm pa drejtësi. Pastaj Allahu Dhul Gjelal në kaptinën Ali Imran, në ajetin me numër 58 thot: "Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin." Allahu nuk i don të padrejtit. Allahu nuk i don të padrejtit. Thajke profeti Muhammed a.s. Allahu gjalla shanuhu wa gjalla gjalaluhu e vanan dënimin e gjdo mëkatarit, por jo të ati që ka bërë pa drejtësi. Të gjithë jemi potencial me gabu. Allahu na pret kur po pendohemi, kur po I bim pishman. Ama Allahu Dhul Gjelal nuk e vanan hiç atina që ban zullum, edhe nëse është pa besimtar. Edhe pa besimtarit, nëse I ke bo pa drejtësi, e ai lutët në atë formën dhe besimin që e ka, Allahu ja pranan duan edhe pa besimtarit, që ti si besimtar eventualisht ndoshta e ke bërë atë pa drejtësi. Profeti vazhdon të duke thënë: "Ndihmojeni vllahun e juaj, ndihmoni vllahun e juaj kur është I padrejt dhe kur bën padrejtësi." E shokët I thanë: "Ja Rasulullah, kur bën, na pe kuptojmë që ta ndihmojmë kur është apo kur bëhet I padrejt. Po si ta ndihmojmë kur është vet I padrejt? Kur bën padrejtësi, na po ndihmojmë, po kur vet është I padrejt, çysh ta ndihmojmë?" Tha Rasulullahu: "Duke ndaluar nga padrejtësia. Duke ndalu, duke marrë veprim konkret me ndal që ai mos me bëhen padrejt." Për këtë imamët e mëdhej të këtij Islami thëshin: Allahu e mban një popull në këmbë, një shtet në këmbë,
i cili është i drejt, por nuk është musliman, e rënon, e humb, e përhumb një shtet i cili është musliman, po i pa drejt, zullumqar. Thejke Imam Gazali, pa drejtësia është thika që pret lidhje ndërmjet njerëzve, ndërsa drejtësia është guri që mban urën e bashkimit. Drejtësia është guri që mban urën e bashkimit. Pa drejtësia është arsyeja pse bin popujt, edhe nëse kanë shumë dije dhe adhurim. Po si është e mundur që filan populli, filan familja me ra? Pa ata janë ditur, ata janë intelektual, ata bojnë namaz, ata adhurojnë Allahun, ata e falenderojnë Allahun, ata japin sadat, ata i bojnë vizit, ata i bojnë këtë dhe atë. Si është e mundur me ra? Kjo apo ajo? Thot po është e mundur kur janë të padrejt. Kur janë të padrejt, ata bijen. Ata bijen kur janë të padrejt. Për këtë dashurit e mi, shumë e njeri ju kishmi me mirë kuptu, po nuk ka fort mirë kuptim, kur një besimtar, i cili adhuron Zotin, dhe një dietar i cili lexon, mëson edhe studion, është i padrejt. Është platinat, mlef, shfaq intriga, përdor kurtha të ndryshme. As shejtani nuk mundet me i paramendu, shka mundet njani i cili është i meqëm, edhe thot unë i bi Zotin sejdë. Kjo është e papranueshme. Për këtë Imam Gazali thejke, drejtësia është shtyll që mban qiejt dhe tokën. Pa drejtësia është zjarri që përvlen rënjet e bashkësisë. Aja fillon thot në zemër, del në pushtet dhe përfundon me përçamje. Pa drejtësia mas pari fillon këtu në zemër. Në zemër, kjo është foleja kryesore. Pastaj Imam Kurtubi thot, kur drejtësia largohet, zemrat ndahen. Kur drejtësia sundon, edhe armisht bëhen vëllezër. Kur drejtësi ka, edhe armisht bëhen vëllezër, dashurit e mi. E aty ku nuk ka drejtësi, vëllezërit bëhen armiq të njëri tjetrit dhe dëshirojnë me shky, sikur ujë ku qingjen në këtë formë, edhe jemi duke e pa sot. Për këtë Imam Khalduni, njëri prej historianëve të mëdhej dhe dietarëve thot, pa drejtësia është paralajmërimi i fundit i çdo civilizimit. Kur të bjen një civilizim që ka ekzistush me shekuj me radh, dije se aty është shfaqen zullumi. Aty ku ka pa drejtësi, fillon rënja, sepse njerëzit nuk ndjejnë në ma përkatësi edhe përgjithësi për asgjë. Kur pa drejtësia përhapët, njerëzit nuk e ndjejnë ma detyrim moral ndaj njëri tjetrit. S'kan kurfar detyrimi moral ndaj njëri tjetrit. Kështu shkatërrohet shoqëria. Besoni që sot kemi fillu mos me ndi as obligim moral për kojshion ton, për mikun ton, për dikën më të largët. Sa e kemi pas këtë ndjen që neve na ka ra dhimbje, kemi ndi dhimbje, mërzi për fatkeqësinë e dikujt, edhe pse nuk e kemi njoft. Na ka mbaj dhe jemi kanë si një grosht i vetëm, kur sot fillum që më na humb ndjesia, mos me pas as obligim moral ndaj tjerëve, kemi fillu duke u degradu ngadal. Për këtë njëri nga imamët thot, asnjë popull nuk është ndarë për shkak të varfërisë, por për shkak të padrejtësisë. Nuk ndan popull pse janë të varfër, por vetëm për shkak të padrejtësive. Dhe Imam Ebu Hanifja, Allahu e mëshiroft, thojke, nëse udhëheqësi është i drejt, edhe i padrejti bëhet i turpruar. Nëse udhëheqësi është i padrejt, edhe i drejti ndihet i thyer. Nëse udhëheqësi është i drejt, o ai padrejti ka mu turpnu bre para teje. Besoni që ka mu turpnu para teje. Mirë, po nëse udhëheqësi është i padrejt,
edhe i drejti ka me u thy. Definitivisht. Edhe heshtja përballë padrejtësisë është pjesë e fajit. Që një pjesë e madhe e shoqërisë kanë ra vetëm në këtë provim, po heshtin. Ato më prejkë mu ju, lene, shqyqër mu e ju. Po këta, do është, shka dële të bëndë, bile pak o ka t'i bo atina. O, dashurit e me ngrit në zërin e arsyës, ngrit në zërin se sot jemi të po të kë, nesër ko më marë mu edhe tyje. Mosu vetë knash me thonë shqyqër mu s'ko ka të më prejkë. Mirë për ngritu, se shumë afër je edhe ti edhe une. Për këtë thejke profeti, a i cili ndihmon një padrejtësi, do t'jetë në nhidhërimin e Allahut Dhul Gjelal gjithmonë. Kush udhëheq edhe dy njerëz dhe nuk gjykon me drejtësi, do t'jetë në ditën e gjykimit i lidhur dhe i poshtruar i njeri. Dhe krejt në fund, kur vendimarrësit, kur gjykatësit, udhëheqësit dhe njerëzit gjykojnë me pasion, interes apo hakmarrje, Allahu ati popullit ja hjek dritën, respektin, reputacionin, krenarien, ati popullit ja hjek. Pse? Se gjykatësit, udhëheqësit ma nuk gjykojnë me drejtësi. Profeti Muhammed thamë, gjyqtarët janë 3 llojsh. 2 janë në xhehenem, e një është në xhenet. Kush gjykon me dije, kush gjykon me dije, pa kur far interesi, me drejtësi, Allahu Dhul Gjelal këtë gjykatës ka me futën në xhenet, kurse 2 janë në xhehenem. Cili? A i cili gjykon me interes, është në xhehenem. Dhe a i cili gjykon me pa dituri, a i është në xhehenem. Na u kanë shtu këtët interesit edhe këtët padishmit. Na u kanë shtu me të madhe, për këtë arsye ummetit ton, popullit ton, është duke u hjekën drita e krenarijës, drita e vlerave dhe drita e asaj ngritje që e kemi pasën ne gjithherë. Ai që e njeh të drejtën, duhet të gjykoj me drejtësi. Andaj dashurit e me, për ta ruajtur unitetin që është bësht i vlerave tona personale, familjare, kombëtare dhe fetare, duhet të gjykoj me drejtësi. Nëse përdormi të kundërtën, ky popull dhe ky ummet për çdo ditë po çrregullohet. Allahu na përdor për hajër dhe për të mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin.